Agron Lala, mjek në spitalin e Laçit, që ka përballuar më së miri tërmetin e 26 nëntorit 2019, tregon për vështërsitë e asaj kohe. Unë ditën që ra tërmeti isha në shtëpi dhe më erdhi një telefonat. Telefonata ishte e shkurtën, hajde shpejt. Edhe sa po vajta unë të spitali, erdhi dhe viktima e parë. Tragedia u pasua edhe nga dëmtimi spitalit, ku mjekët dhe pacientët duhet të largoheshin me njëherë nga aty, për shkak të rrezikut që u kanosej. Dëmi që më i madh, sepse spitali u bëi pa aksesueshëm, sepse u dëmtu dhaj nga tërmeti. Ne morëm rolin e shpëtusit, nuk morëm rolin e dëmtusit. Edhe nuk ato dëmtime që shihim në ato të qarat e murit, sikur nuk na bënin më përshtypje, sepse kishim raste vërtet, kjo është një situatë që vetëm ato që e përjetojnë e ndjenjë. Kishim një situatë traumatike që njerëzit ishin të traumatizuar psikologjikisht dhe psikikisht. Angron Lala tregon se u detyrua të gjeni një zgjidhje të shpejt, që ishin çadrat. Dërsa kishte nisur rindërtimi spitalit të ri, stafi u sistemua në mjediset e një kishe. Gjatë funksionimit në ato çadrat që ishin rreth spitalit, po shikoi edhe një ambient tjetër. Dhe ambienti tjetër ishte ky. Pas që pam ky ambient, me thënë të drejtë, nga çadrat në këtu në Nauduk, sikur u bë spitali. Edhe fillum të vendosim të gjitha gjërat të mundonim të sistemonim pajisjet në mënyrë që të ishim funksional. Që prej shtatorit të vitit që lam pas, spitali i ri Laçit është vënë në funksion të qytetarve.